pa u hapur ende rrjet e zeza të 28 qershorit mbi Fierin, Beratin, Shkodrën, Tiranën e Gjetk, Sali Berisha dhe Ilir Meta nxituan të bëjnë publike marrëdhënien e tyre për ta vënë popullin opozitar përballë një fakti të kryer dhe për ta shkurajuar Partinë Socialiste në rrugën e kërkimit mandatit 9 në Fier, të mandatit 5 në Berat e me radhë deri në zbardhjen e plot të këtij procesi pa standarde nga ku po del një qeveri e cila quhet e integrimit evropian të Shqipërisë, por në fakt është e integrimit ekonomik të dy oborëve familjare e klanore në dëm të lirisë e demokracisë të vendit tonë dhe në kurrizë të qytetarëve shqiptarë. Sali Berishën dhe Ilir Medën i bashkon politika vjetre dyfytyrësisë, e gënjeshtrës dhe mlefit, e interesave politike dhe ekonomike tërsisht personale e klanore. Ata janë sot shëmbulltyra vetë demaskuese e një teatri që u luajt për të marrë votat e shqiptarëve si kundërshtar të betuar, dhe për të krijuar pastaj me këto vota një aleancë të betuar kundër vullnetit të interesave të zgjedhjes shqiptar, kundër ndryshimit të vërtetë, kundër të vërtetës 28 qershorit dhe kundër Partisë Socialiste. Sali Berisha dhe Ilir Meta janë sot dy fytyra të njëjtës gënjeshtre, e të njëjtit mbledh, e të njëjtave interesa politike dhe ekonomike, tërsisht personale e klanore, që me shpifjet ulta, diversionet nevritshme, përpjekjet dëshpëruara, po mundohen të vrasin me një gurë dyzoq, të legjitimojnë zgjedhjet e grabitura dhe demoralizojnë e nënshtrojnë Partinë Socialiste. Asnjërin as tjetrën nuk do ta arrijnë, dhe sa më shumë të ngjajnë me njëri tjetrin në shpifjet e tyre të paskrupulta, sa më shumë të plotësojnë njëri tjetrin në lojën e tyre të turpshme, sa më shumë të orvaten në planin e tyre të dështuar për të përbaldur Partinë Socialiste dhe mua personalisht, aq më qartë bëhet për gjithë shqiptarët se ky çift i ri i politikës vjetër ka lindur për të mbajtur peng të ardhmen e tyre, për të dhunuar vullnetin e tyre, për të plaçkitur atë dheun e tyre. Duke përbuzur shpifjet e diversioneve dy e bashkë dhe duke i siguruar që të dy, edhe Sali Berishën, edhe Ilir Metën, se sot Partia Socialiste është më e fortë se asnjëherë, dhe se mua sulmet e tyre primitive vetëm më forcojnë bindjen në drejtësinë e një betaje që askam ndërmend ta lë përgjysëm dhe as do ta fitojnë dot duke marr peng qeverinë e Shqipërisë, unë rinëvizoj sot me forcë në adresë të çiftit të ri të politikës vjetër, atë që Partia Socialiste ka theksuar vimësisht gjatë këtyre ditëve. Mos prekni mandatin e 9 të socialistëve në Fier, se do të përballeni jo vetëm me mosjonin e zgjedhjeve, por edhe me reagimin e merituar të popullit Fierit e të gjithë Shqipërisë.